Shkolla e mesme e teknikës Pjetër Bogdani ka përfituar donacion inventar për 6 profile mësimore që do t'a lehtësojnë punën praktike në këtë shkollë. Ky donacion erdhi nga Luksemburgu dhe ishte në bashkëpunim me komunën e Ferizajt. Drejtori i shkollës Pjetër Bogdani Isuf Çalaj pranoi se një donacion i këtill do të rris edhe interesimin e nxënësve për t'u bërë pjesë e kësaj shkolle. Ne prima stuftës kemi fillu me pranu inventar pajisje prej donatorëve të jashtëm, dërsa sot që përbojmë për orimin të e kemi me projektin e Lux David nga viti 2019 që jemi në bashkëpunim me ta, kemi fituar donacion për 6 profile, për profilin e instalus ujësies, ngroje dhe klimatizim, metal punos, instalus të rrymës, sistemet e teknologjisë informative, dizajnit grafik, gjitha këto, ndërsa sot po kemi për orimin e këtyre pajisjeve. Unë besoj që këto për nxënësa kanë me ndihmu bukur shumë, për shkak se nxënësat kanë gjitha pajisjet për të përgatitur për tregun e punës. Nga donatorët u theksua se do të ketë edhe shkolla të tjera përfituese. Pjetër Bogdani Technical School, it was selected. Shkolla mesme teknike Pjetër Bogdani është një nga shkollat që janë përzgjedhur nga projekti për me mbështet. Qëllimi jon është që të ndihmojmë këtyre shkollave ta bëjnë këtë rrugtimin nga një mësim teorik në atë më praktik. And more labor market oriented school. But there is one thing that I can say. Farë mund të themë është se fondet që kanë qenë në dispozicion janë shfrytzuar në mënyrë optimale për dhënë rezultate sa më të larta. The maximum result. Kjo shkollë bën pjesë në shkollat profesionale të Ferizajt që vit pas viti po rrit cilësinë e mësimdhënjes.